Sidomos kur kemi mysafir për çaj, që nuk vinë për drekë ose diçka, po vinë, hajtë po rrimë pak për kafe, për çaj, këta janë shumë edhe të shpejt, e për të shijshëm të ta provojmë, se nuk më me u gut me fol pa i provu. Qyre, për që janë shijshëm, gishtat i lpin. Okej, ta shohim. Amo, është një e mirë që sot jena në emision, po kur je në shpi, shumica njerëzve kur vi dhe, hej, edhe një bre, qatë, vale edhe një, edhe na veçet edhe një aty. Është e mira që një me këtu shkojnë me gjithçka, për shembull ti mundesh mi bo qështu copa, copa të vogla edhe djathin. Po, o sa mirë. Mundesh për shembull ka njëherë, nuk e di që themi jo, po unë hala ju thëm aty në trekonshat zdenka. Për shembull kapak, ja qet për shembull kur të përgatit ka një lukë, po, edhe e shkrihet më nana, do me thonë, nuk ka. Po, mund t'i shtosh sipas shijes, tri ve, do me thonë, i kemi. Do me thonë, tri vezë i kena, edhe vezë do të me qenë qështu të shumë të mira, të fshatit, taze. Ose se keshtu e përmen një biznes, ku i bletë gjithë, po, mos i për pak. Që do na e biznesi me po, përmen, që dan, po, le të na kontakton, ne jena të hapur, ne jena të hapur bashkëpunime.